Deti nga kuzhina e Erit, sot kam vendosur me ndonjë juve edhe një ide të shpejtë edhe të mrekullueshme për juve që ju rrinë këmbët gjithmonë ftohta. E kemi ndëgju edhe ndëgjojmë çdo ditë kur të thojnë ose nëna tona ose dikush e afërm që thojnë ton ditë nuk po nxehen këmbët. Krejt knena trupi nxit, këmbët po rrinë shumë të ftohta. Krejt ajo është kur nuk qarkullon gjaku. Me të vërtetë edhe kur rrinë njëri shumë këmbë, ama më shumë është kur nuk qarkullon gjaku mirë pra. Si t'ja bëni çdo natë për më nxe këmbët e juve një edhe për më shpejtu, pra më rregullu qarkullimin e gjakut. Ja bëni kështu. Unë kam marrë dy shembe këto dy enë që i përdorin në kuzhinë e ju i merrni dy lavora ose kufe që nuk i përdorin në kuzhinë normal. Njërën enë kam qit ujtë nxehtë, sot ja udhërojnë juve këmbët, pra trupi juaj nxehtësinë. Në tjetrën enë ujtë e ftoftë. Edhe akull. Ku është ujtë e ftoft, merrni akull, qitni, sa ma shumë akull, pra. E në marrë të prej frigoriferit akullin, edhe e qitni pra tek ujtë e ftoft. Edhe si të veprani kështu gjdo natë, kur të veni për i pune ose në promje, gjithmonë e bani kështu. Mas pari fusni komt brenda, tek uj i nxehtë. Sot ja dorojnë pra këmbë nxehtësinë. Jo me shti këmbë në ujë të nxehtë me u përvlu, nuk po tham ashtu, por me kon uj i nxehtë. Spari pra i fusni këmbët këtu në uj të nxehtë, i lani për 3 minuta. Prej uj të nxehtë i fusni këmbët tek akulli, tek uj i ftoftë. Mandej prej uj të ftoftë prap tek uj i nxehtë, edhe shkoni kështu të i ndru këmbët herë në uj nxehtë, herë në ujtë akulli, herë në ujtë nxehtë, herë në ujtë akulli, herë në ujtë nxehtë, edhe së fundi e përfundoni me këmbët ku i lani pra tek akulli. Për 15 minuta rresht, pra çdo natë bëni kështu. Do ta shihni me të vërtetë sa kam ju bë mirë edhe sa kam ju ndihmu pra që t'ju qarkulloj gjaku. Gjaku i këmbëve më mirë edhe nuk do t'ju rrinë më edhe këmbët e ftofta. Me të vërtet është një ide shumë e shpejt, ama ka shumë efekt pra për juve që gjithmonë ju rrinë këmbët e ftofta. Nuk ka lidhje për më mosha më të vjetra, për gjyshe, për nëlma, për motra, ka të ri, për krejt moshat është kja pra që është një ide fantastike si t'i nxejna këmbët edhe si qarkullon më mirë gjaku i këmbëve. Kjo ishte një ide e shpejt, ama shumë me efekt për juve pra që ju rrinë këmbët ftoft. Ju ju përshëndes për zemërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të recetat mija, faleminderit për komentet e bukura, faleminderit për përkrahen që ma bëni, deri në recetën e radhës, nga kuzhina e Erit ju them, miru pofshim.